O Gjest, o Gjest, o yll, o dritë, o njësh, o birsh, sa të durosh më shumë? Je i papamë, rob, je i papamë. Si i fole mamit e babit direkt, në i the familjes jam mirë. Se di e Gjest, po e pe najherë këtë video, du të dish se atë më shkrujt vllajim, du të dish se jam me ty, plako, për që gja jam me ty. Okej, hapë derë, nuk ka lidhje. Jena të tanë të rritur, mjaftueshëm për me kuptu sa loj nervash. Nuk jam me u prek askush pa prek. Nuk jam. Ene mënyra se si mori hov me tanë forcën, më thënë, nuk ishte goditje me të ofendu, ishte goditje me dhem, me gjujt. Po e kam synin, sot e kam bë operacion, sa herë loton më dhem shumë, kam pas 4-5 raste sot që ashtu ka qenë puna edhe kam lotu edhe më ka dhem shumë, ene për ty lotova, shpirti im, ta prift Zoti marrë mirë, as nuk dua si gjë nga karriera jote, as nuk do bëj bashkëpunim me ty asnjëherë për çka ka ndodhur, as i gjë. Veç du të jesh mirë, ene du ta dish që shtu nga distanca se të kam shumë gjan, ene nuk e meritoshe çat gjë. Jo, çat gjë se meritoshe, Gjestini, jo zemër, jo. Çat gjë jo. Çat gjë se meritoshe. Okej, shahna. Okej, më prek ke huna të shty, gabim kam bërë si të kam shtyt. Shumë gabim kam bërë. Po çat gjë si ndodhi sot me të hapë me të godit se meritoshe çat gjë. Jo. Jo, unë jo ashtu, unë bani jo ashtu asnjëherë, kur, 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 kur asnjëherë. Përqafoj shumë gjithë respektin e dashurinë time për familjen tonë, për babën e për mamin tanë, e solidaritetin tim. Më dhimbse, Gjest, rob shtëpia, më dhimbse. Më dhimbse edhe për mënyrën se si të goditje nëse nuk e meritoshe. Je tipi ti si ti ngacmon, o vlla, ti je tipi si ngacmon, pa tjetër gjë njëna, tjetër gjë tjetër. S'ka bigu, s'ka loja. Me provoku nervat e tana s'ka gjë. Bro, I'm sorry about that, bro. I'm so sorry about that. Kur do të shikosh këtë video, veç du ta dish, po ta rithëm në herë, nuk dua si gjë nga karriera jote, se arrin të më thënë, ba bashkëpunim me Gjestin, jo, s'bëj bashkëpunim me Gjestin. Gjesti ka rrugën e vet, unë kam rrugën time, se e di se do dalin 50.000 veta, do thojnë e bani për interes. E di se njëna tjetra s'ka, nuk jena si punë me bo bashkëpunime, veç du shumë, uroj ti jesh mirë. Uroj ti jesh shumë mirë. Uroj ti jesh shumë mirë, e të lumë, si gjaja e parë si bane. Ke dhoma e rrëfimit, si i thoj.